إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. مدفرتي تجيث لفدرين تتقن الله سبحانه وتعالى أتى لفدرين ديم ذفالي فتن بريتي كركوين i kërkojmë mbrojtje Allahut nga keqja veteve tona dhe veprave tona. Atë që uzon Allah nuk ka kush ta humb, ndërsa atë që ai e humbi nuk ka kush ta uzoj. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar tjetër më të drejt përveç Allahut vetëm pa ortak. Po ashtu dëshmoj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. O ju cilët keni besuar, friksojeni Allahut me një frikë të vërtetë dhe mos disni ndryshe vetëm se duke qenë musliman. Robert Allahut, friksojni Allahut të lartësuar dhe ruhuni prej ti në të gjitha veprat dhe punët e juaja, ashtu si që ruhet a i që e disë Zoti ti e dëgjon dhe e shikonë të. Ja e juhëllëdhina amenu të kullaha vë kulu kaulen sedida, ju slih lekum, ama lekum, wa jabëfir lekum, dhunubekum, wa me ju të illaha u rasulehu, faqad faze fauzen adhima. O ju cilët keni besuar, friksojni Allah dhe thoni fjalë të drejta. E nëse ju e bëni këtë, ai ju a përmirëson veprat tuaja dhe ju a fal gjunahet. Kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, vërtet ai ka arritur një fitore të madhe. Të nderuar besimtar, dy cilësi të qortuara apo dy vese të këqija, muslimani nuk duhet që t'i ketë në sjelljen dhe në veten e tij, për shkak se ato nuk janë prej cilësive të besimtarit dhe as prej moralit të tij. Ato janë sharja apo marrja në përgoje njerëzve dhe mallkimi. Ka transmetuar Imam Ahmedi, Allahu mëshiroft, në Musnedin e tij dhe Tirmidhiu në librin El-Jami' të tij, si dhe të tjerë veç tyre, nga hadithi i Abdullah ibn Mes'udit radhiyallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ليس المؤمن بالطاعان ولا اللاعان ولا الفاحش ولا البذي. Thot besimtari nuk ka sharës dhe as malkues, as i shtur në fjalet dhe veprat e ti dhe as gojpist. Pra sharës është ai që prek nderin e njerëzve me përgojim, me thashe theme dhe me talje, kurse malkuesi është ai që shton malkimin nda njerëzve, që është largimi nga mëshira Allahu të lartësuar, qoftë ky mallkim që bëhet me fjalë të qarta apo me fjalë nën kuptuese të tij. Sikurse është lutja kundër tyre që ti zër zemrimi Allahut, apo që të futen në zjarr, apo që të turprohen në dunja dhe ahiret e të ngjashme me to. Ndaj dërguri Allahut sallallahu alaihi wasallam thot: La tala'anu bil la'natillah wa la bi ghadabillah wa la bin nar. Thot mos e mallkoni njëri tjetrin që t'ju zëri mallkimi Allahut, as që t'ju zëri zemrimi Allahut dhe as me zjarr. Këtë e ka transmetuar Imam Ahmedi dhe Tirmidhiu nga hadithi i Samura ibn Jundub, Allah më shiroh, radiallahu anhu. Të ndëruar besimtar, me të vërtet feja Allahut të lartësuar tek marrëdhëniet me njerëzit bazohet tek këshilla dhe mëshira. Ndaj kush e shton sharjen dhe përfoljen ndaj njerëzve, a i nuk është këshilluas i tyre. Po ashtu a i që eshton malkimin ndaj tyre, a i nuk është i mëshirëshëm me ta. Për këtë arsye, a i person që i përket njerëzve që i kanë këto dy cilësi, a i nuk është i denjë ditën e kiametit që t'jetë ndërmjetësuas për njerëzit dhe as dëshmuas për ta. Ndaj ima muslimi, Allah më shiroh, ka transmituar në sahihën e ti, nga hadithi i Ebu Dardas, radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La yakunu la'anuna shufa'a wa la shuhada'a yawm al-qiyama. Fot mallkuesi ditën e kiametit nuk do të jenë as ndërmjetësues dhe as dëshmues. Kjo për shkak se njerëzit nuk shpëtuan prej tyre në jetën e kësaj bote dhe nga mallkimi dhe përfolja e tyre. Kështu ata ditën e kiametit
nuk janë të denjë për të qenë dëshmitar për mirë për ta, dhas që të ndërmjetësojnë për ta tek Allahu i lartësuar. Pasi pozita e dëshmisë dhe ndërmjetësimit është pozitë e lartë dhe madhe, ndërsa ata nuk e meritojnë atë. Ndaj, Imam At-Tabariu, Allahu mëshiroft në tefsirin e tij, ka transmetuar nga Kadade, Allahu mëshiroft se ai lexoi fjalën e Allahut të lartësuar për lutjen e Ibrahimit alayhis salam, ku thot: "Faman tabi'ani fa innahu minni, wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim." Ai që më pason mua, vërtet ai është prej meje, ndërsa kush më kundërshton mua, atëherë vërtet i e falës i madh mëshirues. Pastaj tha: "Dëgjojeni fjalën e të dashurit të Allahut Ibrahimit alayhis salam. Jo pasha Allahun, ata nuk ishin që merrnin nëpër gojë njerëzit dhe as mallkues." Pra Ibrahimi alayhis salam nuk i merrte për gojë njerëz, por as nuk ishte mallkues. Pastaj thotë: "Më parë thuhej se më të vërtet prej robërve më të këqij të Allahut është çdo përgojues mallkues." Mbaroi fjalën e tij Allahu më shëroi. Pra le të meditojmë edhe një herë në ajetin që përmendëm tani, se si i dashuri Allahut Ibrahimi alayhis salam kur përmendi kundërshtuesit e tij, nuk tha: "O Allah, turproj ata," apo "O Allah, mallkoj ata," apo gjëra të ngjashme si këto, por se tha: "Wa man 'asani fa innaka ghafurur rahim." Ndërsa kush më kundërshton mua, atëherë vërtet i je falës i madh mëshirues. Pra ai u treguai i dhimbshëm ata, i mëshiroi dhe bëri lutje për ta që Allahu t'i falë dhe t'i mëshiroi. E nuk ka dyshim se kjo sjellje dhe kjo pozitë vlen shumë për t'u medituar dhe për t'u marrë shembull nga ana çdo besimtari, pasi ajo është rruga e pejgamberëve dhe e të dërguarve të Allahut. Të nderuar besimtar, nëse ne do të meditojmë me vëmendje në realitetin praktik të sahabëve, Allahu qoftë i kënaqur me ta, si dhe në përgjigjen e shpejtë të tyre karshite të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në ato gjëra për të cilat ai urdhëronte ata, dhe në ato gjëra ndaj të cilave ai paralajmëronte ata, ne do të shikojmë çuditëra në shpejtësinë e përgjigjes së tyre dhe të nënshtrimin i plot i tyre karshiti. Shembuj për këtë gjë janë shumë të ngata, por se ne do të përmendim vetëm dy shembuj madhështor. Njëri prej tyre është ajo që ka transmetuar Imam Buhariu në librin e tij Al-Adab Al-Mufrad nga Salim ibn Abdullah ibn Umar, Allahu qoftë i kënaqur me të, sa ai ka thënë: "Nuk e kam dëgjuar kur Abdullah," do më thënë Abdullah ibn Umerin radiallahu anhuma, "nuk e kam dëgjuar kur," thot Abdullahin, "që të mallkojë ndonjë njeri përveç një njeriu." Kurse Salimi thoshte, Ibn Umeri ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam: "La yanbaghi lil mu'mini an yakuna la'ana." Thot besimtarit nuk i takon që të jetë mallkues. Pra shikoj te gjendja e Abdullah ibn Umerit radhiyallahu anhuma, qysh kur dëgjoi këtë hadith, prej tij nuk u dëgjua më kur as i mallkim, përveç një herë të vetme, madje në disa transmetime ka ardhur se ai ka mallkuar një shërbëtor të tij, i cili e zemroi atë, por se më një herë pas mallkimit ai e liroi atë. Kurse në disa transmetime të tjera tregohet se ai nuk e plotsoi të gjithë fjalën e mallkimit, nga se kur e tha atë, u ndal para se ta shqiptonte atë dhe tha: "Kjo është një fjalë që unë nuk dua që ta them atë." Pastaj e liroi nga robëria shërbetorin e tij, Allahu qoftë i kënaqur me të. Kurse shembulli tjetër është i një sahabiu tjetër i cili është Abu Dhurej Jabir ibn Sulejm al-Hujaymi radiallahu anhu, i cili ka thënë: "Unë thasha i dërguri Allahu me porosit." Ai i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "La tasubanna ahada," mos shaj kur askam. Ai sahabiu tha: Kështu unë pas ti nuk kam shar asë njëri të lirë, asë ndë një robë, asë ndë një deve dhe asë ndë një dele." Këta e ka transmituar Abu Dawudi. Allahu Akbar, sa i madhe është kjo nënshtrim, sa e bukur është kjo përgjigje dhe sa e madhe është përmbajtja dhe të kapërit pas fes në cilët kanë qenë sahabët e të dërgurit Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu qoftë i kënaqër me ta dhe i bëftë ata që të njenë të kënaqër dhe
na bashkoft neve dhe juve me ta dhe me njerëzit e mirë prej robërve të tij. Po ashtu Allahu na ruaj dhe na mbrof të gjithëve nga të këqija, nga veprat e shëmtuara, nga epshet dhe nga smundjet. Me të vërtetë ai është dëgjues i lutjeve. I denjë tek i cili kihet shpresë, ai na mjafton neve dhe sa mbrojtës i mirë është ai. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين أما بعد ربط الله Friksojnë e Allahut të lartë të suar ashtu si që meriton a ishë t'i friksohemi dhe meditoni me vëmendje në hadithin për cilin folëm pak më parë që është ruajtja nga malkimi dhe nga marja në përgoj njerëzve. Meditoni në lidhje me këtë temë atë qëfar ka transmituar Imam Bukhariu në sahihun e ti nga hadithi Aishës radiallahu anha e cila thotë se që i futët erdhën të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe tham Assalamu alaik, vdekja qofë mbi ty. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot wa alaikum, edhe mbi ju. Kurse Aisha radiallahu anha tha Assalamu alaikum, wa la'anakumullahu wa ghadiba alaikum, thot vdekja qofë mbi ju, ju mallkoft Allahu dhe u zemroft nda jush. Ndërsa i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam tha: "Mahlan ya Aisha, alayki birrifq wa iyyaki wal 'unfa aw al fuhsh." I tha Vasha Aisha, "Përmbaju butësisë dhe ruhu nga ashpërsia apo nga fjalët e rënda." Kurse ajo tha, "A nuk i dëgjove se çfarë tha?" Ai i tha, "Aw lam tasma'i ma qultu? Radadtu 'alayhim fayustajabu li fihim." Wala yustajabu lahum fiyya. A nuk e dëgjove se çfarë thash? Unë ju kundërpërgjigja atyre. Kështu mua më pranohet mallkimi ndaj tyre, kurse atyre nuk u pranohet mallkimi ndaj meje. Allahu Akbar. Aisha radhiyallahu anha, nga zemrimi i madh që pati, e tha atë fjalë kundër atyre që futëve të cilët thanë atë fjalë të ulët dhe të rënd për të dërgojnë Allahu sallallahu alaihi wasallam. Kurse i dërgoi Allahu sallallahu alaihi wasallam, i tha saj avasha Aisha, do më thëmë me nga dalë. Aja urdhroja të përbudësi dhe paralajmëroja të nga shpërsia, si dhe ndaloja të nga ajo gjë. E duke qenë se i dërguri Allahu sallallahu alaihi wasallam, i tha Aisha së radiallahu anha këto fjalë, në një rast dhe situatë të tilë duke paralajmëruar dhe duke ndaluar atë. Valë si është puna ma të i cili e shtonë malkimin dhe i fëmijëve të ti, ndaj vëllezërve të tij dhe ndaj shokëve të tij prej muslimanëve dhe prej muslimanëve. Vallësi është puna me disa njerëz, tek gjuhët të cilëve mallkimi dëgjohet më shumë se selami. Ata Allahu na ruaj mallkojnë aq shumë, saqë tek disa prej tyre ka arritur gjendja deri në atë gat, sa ai flet fëmijës së tij duke mallkuar atë që ja ka bërë kokën. Domethënë ai mallkon veten e tij, Allahu na ruaj. I thot Allahu mallkoft atë që ta ka bërë kokën, po nuk e kupton se ai po mallkon veten e tij në këtë rast. Prandaj që muslimani përderisa i dëgjoj këto hadithe, duhet i friksohet Allahut të lartësuar për veten e tij, ta ruaj gjuhën e tij, të ruhet nga cilësi të tilla si këto, ta marrë situatën me qetësi dhe të tërgohet i butë, si dhe të mos prish gjuhën e tij. Kjo me qëllim që të ruaj besimin e tij dhe që të realizoj devotshmërinë ndaj Zotit të tij. Nga se ne e përmendëm më lartë fjalën e të dërgurit Allahu sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: "Laysa al-mu'minu bi't-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-badi." Thot besimtari nuk është sharrës dhe as mallkues, as i shturur në fjalët dhe veprat e tij dhe as gojpist, sepse një gjë e tillë bie ndeshme për sosmërinë e besimit të obliguar. Andaj le të friksohemi Allahut të lartësuar dhe të kujdesimi që t'i ruajmë gjuhën tonë dhe logjikën tonë, nga se robi do të pyetet ditën e kiametit për atë çka ai thot, dhe se fjala e tij futet dhe llogaritet tek vepra e përgjithshme e tij, për cilën Allahu i lartësuar do ta marrë në llogari atë ditën e kiametit. I lutëm Allahut të lartësuar që të na përmirësoj gjendjen tonë
let na bëjë të sjellshëm dhe të mëralshëm në fjalët dhe veprat tona. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.